sa'yo. Ay, mali, yo. Miqtë Top Channel, mirëdita, mirë se vini në Shqipëria Live. Të martën, Irani ka lëshuar më shumë se 180 raketa në drejtim të Izraelit dhe ka pasur një kaos, persona të lënduar, por mbi të gjitha, ajo që vlen për të theksuar është se deklaratat nuk kanë munguar që nga Netanyahu, po ashtu vetë Irani apo edhe ndryrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me presidentin Joe Biden, i cili u tregua i prerë duke thënë se do të dërgoj absolutisht mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në krah të Izraelit. Nuk është se kanë munguar edhe reagime në Ballkan. Do i referohesha këtu reagimit të presidentit të Turqisë Erdogan, i cili u ndal të theksonte se pas Libanit, pas Gazës, do të jetë radha e Turqisë. A ishte kjo një paralajmërim i Erdoganit apo një plan konkret se çfarë synon të bëjë Izraeli, do të mbetet për tu parë e diskutuar në dhimbje të programit. Unë do doja të përshëndesja Ledion Kristafin, të cilin e kam në studio. Ledion, faleminderit shumë për kohën sot. Do doja të përshëndesja zotin Faik Basha, faleminderit për kohën, dhe zotin Redion Qiriazi, faleminderit shumë Redion që jeni në studio. Do diskutojmë së bashku lidhur me të gjithë planin, qoftë të Izraelit për të kontrolluar lindjen e mesme, por po ashtu edhe për mënyrën se si mbështetja Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund të jetë një faktor kyç, a janë ata të detyruar të mbështesin Izraelin apo vërtet dëshirojnë ta bëjnë diçka të tillë në këtë moment. Përgjithsesi, përpara do doja, nëse regjia më konfirmon, kam një lidhje direkte me zotin Imad Mashnuk, ju përshëndes, zoti Imad, dhe për ta prezantuar edhe për gjithë ju që jeni duke ndjekur, Imad është pjesë e lëvizjes Future Movement e ish kryeministrit Hariri, por po ashtu është vëllai i ish ministrit të brendshëm në Liban, zotit Nohad Mashnuk. Ju përshëndes dhe faleminderit që jeni në program sot. Thank you for having me on Top Channel. Do doja t'ju pyesja fillimisht si është situata në Liban sot. All right. Currently as we speak, we have been in the state of war. Në momentin që flasim, kemi qenë në gjendje lufte që në shtator 2023. Dhe kjo gjendje vazhdon edhe tani që flasim. Sa persona janë të lënduar, si është situata jashtë ambientit ku ju po qëndroni, a ka persona të cilët po largohen nga Libani për të kërkuar një mënyrë shpëtimi, më shpjegoni pak çfarë shihni rreth vetes tuaj. All right. Basically, this is probably the most ndoshta lufta më agresive që Izraeli ka bërë deri në këtë pikë. Që nga pushtimi i Izraelit në 92-shin. What we're seeing nowadays is something that is very inhumane. Është diçka çnjerëzore në të gjitha kuptimet. Basically what Israel has been doing, they've been ajo që po bën Izraeli, thjesht ka goditur civil, gra dhe fëmijë. Fatkeqësisht askush international community there is actually në komunitetin kombëtar with the situation that Lebanon nuk po e përballon në këtë situatë që po ndodh. Për shembull, we have more than 200,000 women and children. Kemi mbi 200,000 femra dhe fëmijë dhe të vjetër që janë në streha publike. Afërsisht 1 milion njerëz civil they're out in different apartments or out in public areas. Janë vendosur në hapësira publike. Po kërkojnë strehim. And we're about to start the winter season. Po futemi në sezonin e dimrit brenda disa kohë, një kohë të shkurtër. Sa i përket anës njerëzore, very bad by all means. Mendoj se kjo është shumë gjendje e keqe në gjitha aspektet. Nëse më duhet të përmend disa statistika të cilat kemi mbledhur gjatë ditëve të fundit,
had been hit so far by an average of 9,000 airstrikes. Kemi patur 9000 goditje ajrore nga forcat ajrore izraelite. Është numri i lartë goditjesh ajrore krahasuar me shtetin e vogël të Libanit. Nga 10.700 km2. They've actually been hitting 45 cities. Janë goditur 45 qytete. Dhe janë shkatruar mbi 60.000 ndërtesa. Okay. Keep in mind that the population of Lebanon, kini parasysh që popullsia e Libanit probably 3.7 million people. Është më pak se 3.7 milion njerëz. Ndaj flasim 27% të popullsisë së libaneze, të cilët janë zhvendosur dhe po kërkojnë strehim diku. Kjo është e tepërt. Për një kom të vogël si Libani. Ku ndahet kombi i Libanit dhe qytetarët nga Hezbollahu? When is Lebanon nation separated from where do we separate? What do you mean by that? Dua të them, pse kanë të njëjtën qasje si ndaj Hezbollahut, po ashtu edhe ndaj gjithë vendit të Libanit nga ana e Izraelit? Well, obviously the Israelis do not actually care. Okay, whom they've actually been hitting. Ato janë goditur. This is historically speaking, this has already been happening. Kjo gjë ka ndodhur që në vitet të 80 në Liban, kanë goditur 99% të njerëzve, dhe këto 99% janë civil. Fatkeqësisht, the precise areas in which ato kanë si objektiv zonat të caktuara që duhet t'i shkatrojnë. Infrastructure of Hezbollah. Sa i takon infrastrukturës së Hezbollahut. Mendoj se para disa ditësh kur sulmuan zyrat qendrore, General Secretary of Hezbollah, sekretari i përgjithshëm i Hezbollahut, zoti Hasan Nasrallah, they've been actually hitting dhe që atëherë kanë goditur shumë qytete dhe fshatra jashtë Libanit, pas një dallim se kush po jeton aty. E kuptoj, pak më herët ju përmendët ndërkombëtarët, cilët janë shtetet aleate sipas jush të Libanit? Did you hear what I said? Yes, yes, I hear you very well. Okay, what countries are aligned with Lebanon currently? Cilat janë shtetet që janë mbështetës së Libanit? Kemi sekretarin e shtetit, ish ministrin e jashtëm të Francës, që po mbron Izraelin. Or at least a ceasefire. Okay, to allow negociatat diplomatike ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit. Okay, and France as well. Dhe Francës. So, but unfortunately the United States is not playing a very important role. Nuk po luan rol të rëndësishëm për ndalimin e luftës. And janë zgjedhjet në SBA. Fatkeqësisht, in the USA currently they're more concerned about të dyja palët në SBA janë më tepër të interesuara për votimet se sa për të marrë vendime të rëndësishme për ndalimin e luftës. Okay, të botë të padrejtë. Të luftë të padrejtë në Liban. Ky ndodhemi para këtij fakti. Ju jeni me origjinë shqiptare dhe kjo ishte një nga arsyet kryesore pse unë kisha shumë dëshirë ta zhvillonim këtë bisedë së bashku, por mbi të gjitha ju jeni dhe vllai i ish ministrit të Brendshëm. Nuk keni një mungesë informacioni, dhe jeni shumë i mirë informuar sa i takon pikërisht gjithë përgatitjes që ka Libani. Nga bisedat me vëllain tuaj, po ashtu dhe nga vetë njohurit tuaja, sa mund të rezistoj Libani për balë kësaj lufte dhe këtyre goditjeve që po jep Izraeli?
You know, there's something that I need to mention. Duhet të përmend diçka. Dëgjova se Izraeli This is probably the most arrogant statement that I've actually ever heard. Deklarata më arrogante që kam dëgjuar në jetën time. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara. You know, they have not allowed him, to get a permission to enter the state of Israel. Duhet të kenë leje për të hyrë në Izrael. Sinqerisht, nuk ka hapësirë për diplomaci. Izraeli po vazhdon agjendën whatever left of Lebanon për shkatrimin e gjithçkaje që kanë mbetur në Liban. Their final goal. Derisa të arrijnë qëllimin final. Officially, para disa ditësh, qeveria e Libanit deklaroi se Libani është gati të zbatojë rezolutën 1701 të Kombeve të Bashkuara, e cila thot se Hezbollahu mund të tërhiqet deri në 10 kilometra në jug të vendit. Tani ushtria libaneze mund të kontrolloj zonën e pushtuar. Nuk mban përgjegjësi nga shteti i Izraelit. Kjo nga Kombet e Bashkuara dhe nga shtetet e Amerikës. Në emër të të dy vendeve, Libanit dhe Izraelit. Nëse do të flisnim për luftën e tretë botërore, a ka këtë pamje? We don't have to go to that extent. I don't think so. Nuk duhet të shkojmë deri aty, nuk mendoj kështu. Izraeli duhet të jetë mjaftueshëm i zgjuar. That if they need to live in peace, and so far, nëse duhet të jetojnë në paqe, dhe deri tani kanë jetuar në paqe për 75 vitet e fundit që me krimin e shtetit të Izraelit, nëse duhet të jetojnë në paqe, the only solution is a duhet të dinë se zgjidhja vetme është zgjidhja diplomatike. They cannot achieve so much, by attacking, nuk mund të arrihet asgjë përmes sulmit të një shteti tjetër. They can only achieve certain things in form of destruction. Mund të arrijnë vetëm diçka sa i përket sulmimit të njerëzve apo shkatrimit të ndërtesave. Por njerëzit nuk do të dorëzohen. Zgjidhja e vetme për këtë dhe dikush duhet ta zbatoj këtë në shtetin e Izraelit është një vendim që i përket dy shteteve. Për ndryshe, nuk do të ketë paqe apo vendosjet paqes në linjën e mesme. Imad, të falenderoj. Po, ta përfundoj. Po, luftojnë për ideologji. Or it's a myth, actually, it's not është një mit. Është një mit. And we have actually adopted that myth, a few hundred years back. Këtë mit duhet ta kishin adoptuar para 100 vitesh. Qëllimi i tyre dhe ambicia e tyre është kontrolli i sa më shumë shteteve në lindjen e mesme. Jemi këtu prej disa dhjetra vjetësh, por ato nuk mund të arrijnë këtë. Çdo herë nxjerrin një justifikim për të sulmuar Libanin apo ndonjë vend tjetër. Thjesht për vendosjen e paqes. Killing a terrorist organization. Ose në emër të vrasjes së një terroristi. Çdo herë krijojnë një ide për krijimin ose shkatrimin ose zvoglimin e kapaciteteve ushtarake të organizatave kriminale. Which have actually used in order to attack other countries. Këtë justifikim kanë përdorur për shkatrimin e vendeve të tjera. There has to be a room for diplomacy. Duhet ket hapësirë për diplomaci. Diplomatic solutions. Zgjidhje diplomatike. No one in the international arena, the askush në zonën ndërkombëtare have actually been pressuring the state of Israel
Okay. Nuk kanë ushtruar presion nga Izraeli. Po, jemi te pjesa që Shtetet e Bashkuara janë duke e mbështetur pa kushte Izraelin. You know, a certain diplomatic solution per se. Nevojitet një zgjidhje diplomatike. Kjo nuk po ndodh prej kohësh, deri më tani kjo nuk po ndodh. Nuk po ndodh për shkak edhe të mbështetjes pa kushte që është duke dhënë SBA-ja. You mentioned something about President Erdogan. Ju përmendët diçka për presidentin Erdogan. Can actually play an important role nowadays. Zoti Erdogan mund të luajë një rol të rëndësishëm. Okay, selling nothing but slogans. Okay, slogans. Duke mos qitur vetëm slogane. Sloganet duhet të jenë të aplikueshme në botën reale. If he can actually play a role. Nëse dëshiron që luaj rol në ndalimin e kësaj lufte dhe të shërbej si ndërmjetës. To bring parties together. Dhe t'i bëj bashk palët për të krijuar hapësirë për diplomaci. Kjo do t'ishte e vlerësuar nga ana e tij. You know, from the Lebanese side. Sidomos nga ana e Libanit, nga qeveria libaneze. E qartë. Mirë, dua, zoti Imad, ju falenderoj shumë për bisedën, ju jam mirënjohëse edhe për kohën tuaj, edhe për mënyrën si na e përshkruat në fakt situatën atje. Ju përshëndes edhe uroj që gjithçka të arrinë në paqe, ndoshta, pse jo. Faleminderit shumë.